Dashi, optimizmi dhe buzëqeshja do mbizotrojnë gjatë gjithë kësaj periudhe. Nëse keni një lidhje, mos u besoni as pak atyre që ju rrethojnë, sepse do ju shkaktojnë vetëm vuajtje dhe mund të nxisin tensionin me partnerin. Ju beqaret më në fund do bini në krahët e një personi sharmant, i cili do ua bëjë çdo moment edhe më të bukur. Shëndeti her pas here mund të ketë shqetësime, në punë do të merreni vesh me kolegët tuaj dhe kjo do t'ju jap qetësi për projektin e nisur. Demi, gjithçka do sqarohet me të afërmit dhe do ndiheni më të qetë. Nëse jeni në një lidhje, do i jepni vendin që meriton partnerit dhe do e mbani më pranë vetes suaj. Ju beqarët do jeni të palogjikshëm dhe ka rrezik të hidhni hapa të gabuara. Shëndeti nuk do ketë probleme serioze, financat do mbeten ende delikate nëse nuk merrni masa strikte. Binjakët, do jeni përgjithsisht të qetë dhe të kuptueshëm. Nëse keni një lidhje, jeta sentimentale ka për të qenë shumë e begat. Do kuptoheni me shikime me partnerin dhe në çdo moment do mundoheni t'ia plotësoni dëshirat njëri tjetrit. Shëndeti her pas here mund të ketë edhe disa shqetësime të vogla. Në punë priten vetëm arritje dhe të mira, sidomos nëse punoni në kompani private. Gaforia. Nëse nuk doni të keni probleme, nuk duhet kurrësi të tregoheni të pamatur dhe të nxituar. Shëndetin do arrini ta mbani gjithkohës nën kujdes dhe nuk keni për të pasur as shqetësimin më të vogël në këtë sektor. Në planin financiar do jeni luftarak dhe do bëni të pamundurën që ta përmirësoni buxhetin. Në punë do arrini majat edhe fal ndihmës së kolegëve. Luani, do i arrini të gjitha qëllimet që do i vini vetes dhe do ndjeni mjaft të qetë. Për ju çiftet mund të ketë fillimisht disa ditë të tensionuara, por gjendja do të përmirësohet më shpejt nga sa i kishit menduar. Shëndeti ka për të qenë disa herë më i mirë nga më parë dhe do t'jeni në formë të shkëlqyer. Nuk do keni më as dhimbje kockash apo muskujsh. Financat do të përkeqësohen tej mase nëse vazhdoni të shpenzoni si më parë. Vërini vetes fre sa më shpejt. Virgjëresha, do i kaloni pa shumë mundim sfidat dhe vështirësitë që do ju dalin. Nëse keni një lidhje, do i rregulloni që javën e parë problemet që ju kishin dalë dhe do ndiheni më të qetë. Shëndeti në disa momente mund të jetë delikat. Në punë her pas here do ndiheni si të bllokuar dhe nuk do dini çfarë të bëni. Gjërat do ju ecin si kishit menduar. Peshorja, jeni futur në një periudhë optimiste. Për ju çiftet ka për të qenë një muaj shumë romantik dhe pasionant. Shëndeti do jetë delikat. Në planin financiar do ndërmerrni iniciativa për të rregulluar problemet. Gjendja do fillojë të stabilizohet pas javës së dytë. Në punë do jeni të kujdesshëm dhe pak nga pak do arrini atje ku keni dëshiruar gjithmonë. Akrepi, do merrni vendime të rëndësishme që do ua ndryshojnë përgjithmonë të ardhmen. Nëse jeni në një lidhje, do bëni të pamundurën që të qëndroni sa më pranë atij që dashuroni dhe do shmangni çdo lloj mosmarrveshjeje. Shëndeti nuk ka për të qenë shumë i mirë. Stresi dhe lodhja do shkaktojnë her pas here probleme shëndetësore. Në punë do ju ndihmojnë disa kolegë dhe do arrini majat. Shigjetari, për shumë gjëra do bini në kompromis me ata që ju rrethojnë dhe nuk do keni mosmarrveshje. Nëse keni një lidhje, jeta juaj sentimentale do jetë disi ndërlikuar gjatë kësaj jave dhe në disa momente mund të ndiheni edhe keq. Në punë do ju jepen mundësi të shkëlqyera për të arritur majat në gjithçka. Priten vetëm gjëra pozitive. Britsjapi, klima yjore do jetë disi e tendosur, mund të lindin edhe mosmarrveshje me ata që ju rrethojnë. Nëse jeni në një lidhje, do e vlerësoni edhe më tepër partnerin tuaj dhe do ja shprehni ndjenjat pafund. Gjendja shëndetësore do mbetet goxha e mirë. Në punë, çdo gjë ka për t'ju ecur ashtu si keni dashur gjithmonë. Në bashkëpunim edhe me kolegët, do arrini majat. Ujori, qetësia për ju do jetë si ajri dhe vetëm ajo do t'ju bëjë të ndiheni mirë. Nëse jeni në një lidhje, javët e para do merreni me riorganizimin e gjendjes në të cilën ndodheni dhe do i zgjidhni edhe mosmarrveshjet më të vogla. Shëndeti nuk do jetë as pak i keq. Buxhetin do dini si ta menaxhoni dhe do ju arrin paratë edhe për shpenzimet, edhe për të blerë gjërat e nevojshme. Peshqit,
Çdo ditë do keni çaste të bukura dhe të tensionuara. Mundohuni të ruani ekuilibrin dhe nga ana tjetër të bëni kujdes nga disa persona. Nëse jeni në një lidhje, do keni një periudhë disi konfuze kur nuk do dini çfarë të bëni. Duhet gjithmonë të tregoni të kujdesshëm me partnerin dhe nuk duhet ta lini shumë pas dore atë. Shëndeti do stabilizohet. Financa do të përmirësohen në ditët në vijim fal një investimi që do të bëni.